الله أكبر الله أكبر. Na ishon një djaliri, fukara pa kulmi kry. Na ishon një djaliri, fukara pa kulmi kry. Nuk njeh prindas veç me bo ai basuni. Nuk njeh prindas Perëndi, veç me bo ai basuni. Ja Allah, ja Habib Allah, ya Allah, ya Habib Allah. Hiç pa prite pa kujtu, ni po djalit ju ka afru. Hiç pa prite pa kujtu, ni po djalit ju ka afru. Shumë e pare ka fitu, po për Zot s'ashtu i menu. Shumë e pare ti ka fitu, po për Zot s'ashtu i menu. Ja Allah, ja Habib Allah, ya Allah, ya Habib Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa mirë djalin gone zanin, ju ka kthy dilin imani. Sa mirë djalin gone zanin, ju ka kthy dilin imani. Me ngjinu edhe me u fal, Zoti
Selam aleikum. Paqja, urtësia, mirësia, Allahut qoftë mbi ju, shikues të nderuar të televizionit Star TV. Jemi përsëri në emisionin e radhës Drita e Besimit me të ftuar tjetër rreth të diskutojmë rreth një teme që është njohja dhe dashuria ndaj Zotit. Temë kjo që ka vlerë të madhe për ta njohur krijuesin ton, atë i cili na jep çdo gjë dhe që ka krijuar çdo gjë që është rreth nesh. I ftuar në këtë emision për të diskutuar rreth kësaj teme për më tepër është imami i xhamisë së Kërkovës, Molla Efendi Bahri Hoxha. Mirë se erdhët. Mirë se jeni. Faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit. Ishte kënaqësia jona dhe Është kënaqësi gjithashtu jemi. Po kyçmi do thotë duke mos ndeshur me marr kohë më tepër prej emisionit, dëshirojmë që diskutojmë dhe ta trajtojmë më tepër këtë temë, e cila është vërtet një temë e ndjeshme, një temë parsorë në jetën e njeriu. Andaj a mund të flitet diç, njohëm njerëzit, shikuesit tanë se si mund duhet Zoti, çfarë mënyre shpreh dashuria ndaj Zotit dhe si mund të përthekohet për pak kohë një temë të tillë. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet, lavdrimet, madhrimet i takojnë Zotit të botrave dhe krijuesit të gjithësisë. Përshëndetjet tona, selamet i dërgojmë drejt krijesës më të ndershme që Zoti Xheleshanu ka krijuar, Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre besimtarëve që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në të vërtetë si temë, ndoshta fillimisht duket paksa jo edhe zakonshme në bazë të asaj që kemi të bëjmë rreth dashurisë si term, mirë për në këtë rast flitet për dashurinë ndaj Zotit Xheleshanu dhe njohja ndaj tij. Temat këto që zakonisht tek një pjesë e njerëzve nuk kanë mundësi nganjëherë të kuptohen edhe në atë formë sa dhe duhet dhe sa ka nevojë. Për arsye se si termi i dashurisë në bazë të asaj që më shumë dëgjohet sot, përdoret gjithkund tjetër përveç se tek krijuesi shumë pak ose për mos thënë pak përdoret. Ndërsa tek njohja e Zotit Xheleshanu, po ashtu është kemi të bëjmë me diçka që realisht shqisat tona nuk e perceptojnë edhe aq direkt sa i perceptojnë krijesat e Zotit, krijesat e krijuesit. Prandaj si temë më të vërtet do të shohim, besoj që gjatë këtyre bisedave që do të kemi së bashku, se më të vërtet ja vlen të diskutohet dhe ja vlen që të flasim rreth asaj se vërtet ka dashuri ndaj Zotit dhe duhet të ekzistojë edhe njohja ndaj tij në mënyrë që njeriu ta ketë jetën e vet në mënyrën më të mirë që Zoti Xheleshanu dëshiron. Kemi në jetën e përditshme biseda të lloj-llojshme dhe bisedat tona përfshin sektorët e jetës të cilët përditshmëria na obligon, qoftë puna, qoftë angazhimi tjetër, qoftë marrja me sport, qoftë nganjëherë edhe marrja me politikë. Mirë po, rrallë herë i gjejmë vend sa duhet të merremi me temën që besoj që është shumë më rëndësi se këtu, me gjithë rëndësinë që kanë gjithë ato që përmend edhe tjera, është rreth asaj se raportet tona me Zotin tonë. Çfarë raportesh kemi të ndërtuara me Zotin tonë? A thua kemi një krijues deri tani apo nuk ka krijues dhe se bota gjithçka që ekziston, që duket dhe nuk duket, është e rastësishme si e tillë. Në bazë të realitetit dhe deklaratave të njerëzve të shumicës e njerëzve të botës, ta masisoj, dhe fakte dhe argumenteve të pamohueshme, në botë më ekziston mendimi i përforcuar shumë mirë se bota dhe gjithçka që ka në to e ka krijuesin e vet, e ka shpiksin e vet. Nuk është gjithçka që ekziston rastësisht. Dhe për këtë ka fakte të panumërta, sepse komplikueshmëria dhe preciziteti i krijimtarisë dhe i ambientit që e shohim përreth vetes na dëshmon një gjatë se asesi nuk është e udhës të mendohet se gjithçka është rastësisht, vetëse është një krijues. E nga kjo rrjedh çështja se ai krijues kush është,
Dhe cilat janë raportet tona me të? A kemi raporte të ndërtuara mirë, apo mos realisht jemi duke i deformuar ato raporte dhe si të tilla një të mirë që na është bërë me krijimin ton, atëherë jemi duke mos e kthyer ashtu si do. Prandaj, në kuadër të interesimit për raportet tona me krijuesin, patyshim nga pikat më të rëndësishme mendoj se është edhe interesimi për dashurinë tonë ndaj Zotit, dhe kjo është një diçka shumë normale në besimin tonë islam, në fenë islame, sepse ka dashuri ndaj Zotit, dhe ajo dashuri është cekur edhe në tekstet e Kuranit. Zoti thotë në një ajet në Kur'an, Zoti don ata të cilët bëjnë mirë. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Zoti i don ata të cilët bëjnë mirë. Në një vend thotë Zoti i don ata të cilët pendohen dhe ata të cilët kujdesen nga rregullisht pastrohen e kështu me radhë. Kemi këtë term të themeluar mirë në fenë tonë, vetëse është mirë që t'i qasemi me seriozitet raporteve tona me Zotin tonë, ku jemi dhe a meritojnë raportet tona të mbesin në një nivel të prapambetur, ta quajmë, apo duhet vazhdimisht të interesohemi për rregullimin e këtyre raporteve dhe ku është dashuria jonë ndaj tij si dhe dashuria time. Patjetër. Desha të nalem në këtë pikë dhe pak të sharojmë diçka. Dashuria ndaj njerëzve shprehet duke shqiptu ata, duke ja tregu, duke ja paraqit bashkëbiseduesit ose shokut tanë ose mikut tanë atë se unë ty du, apo unë je i dashur për mu, ose unë ndjej ndjenja të mira për ty. Qysh shprehet ndaj krijuesit? Qysh shprehet dashnia ndaj Zotit dhe sa ka rol në besim dashnia ndaj krijuesit tanë? Padyshim në besim roli kryesor gjithçka, secili raport që ndërtohet në bazë të dashurisë është raporti më i mirë. Kjo vlen edhe raportet krijes, po ashtu edhe në raportet krijues, raport dashurie është raporti më i mirë dhe veprat kur kryhen, dhe veprat kur bëhen, dhe veprat kur veprohen, cilat do të qofshin ato dhe sa do të vogla të jenë ato, po edhe në të kundërtën sa do të mëdha të jenë ato, po që se nuk ekziston nxitësi për këto vepra, tjetë dashuria ndaj Zotit ose dashuria ndaj atij ose asaj për çfarë i bëjmë, padyshim që humbet dhe venitet edhe vetë vepra dhe qëllimet e saj. Tek dashuria ndaj Zotit, edhe tek se si shprehet ajo, më të vërtetë ka disa mësime në fenë tonë të qarta shumë që na mundsojnë ta shprehim atë dashuri. E para me njohje ndaj tij. Para mendo që njeriu të jetojë, të zhvillohet, e pastaj edhe të shkojë e të mos di se kush e krijoi, të mos interesohet për të. E sheh se krijimtaria e tij është në të vërtetë diçka shumë interesante. Mirë po, e te i kalon atë me dashje nganjëherë edhe pa dashje, edhe vitet kalojnë. Jeta shkon dhe e gjen veten në një pozitë të shtyrë në moshë dhe nuk njeh zemra e tij dashurinë ndaj tij, dhe nuk e njeh zemra e tij krijuesin e vet. Dhe nuk ka humbje më të madhe për një njeri që nuk njeh krijuesin e vet. Dhe nga këtu mendoj se është shumë më rëndësi të diskutohet edhe të bisedohet se si ta manifestojmë atë dashuri. Nga kjo mund ndodhë që dikush edhe mund thotë se Zoti ana don ajo, që unë ta duj atë. Pikërisht edhe në këtë pikë duhet ndalen pasi që e natyrshme është robi ta don krijuesin. Mirë po, unë kisha mund ndalë është edhe ta se sa krijuesi don robin e vet. Edhe mund të krahasohet një dashni e tillë mes krijesës ndaj krijuesit dhe krijuesit ndaj krijesës. Pikërisht edhe kjo që isha edhe vetë duke dalë në këtë pikë, është se njeriu nga parimet e njerëzisë, pa hyrë fare në parimet më pastaj fetare të detajuara, nga parimi i njerëzisë, dashuria duhet t'i kthehet në dashuri dikujt. Dashuria duhet t'i kthehet dikujt me dashuri. Dhe nga kjo, nëse vrejnë sa më ka dashur krijuesi mu, a thonë më don ajo, ku janë raportet e mia me të? Gjithherë njeriu ka drejt ta bëjë këtë pyetje, mirë, po padyshim ka drejt edhe të shiqoj faktet më pastaj që rrjedhin nga kjo. Se Zoti
na ka kriju dhe kjo është mendimi i sigurt, po edhe i shumicës së njerëzve në botë. Pa marrë parasysh divergjencat në besim, pastaj në detajet e feve. Si pikë fillestare të gjithë njerëzit në botë, ose shumica e tyre absolute, besojnë se Zoti ka kriju. Deri tani askush nuk ka dalë ta marrë përsipër krijimtarinë e njerëzimit, po as krijimtarinë e krijesave tjera. Deri tash nuk ka dalë dikush të tregon se ajri me oksigjenin që ekziston e kemi kriju filan laboratori. Po as njerëzimin e ka kriju filan laboratori, as individ, as objekt deri tash nuk ka marrë përsipër krijimtarinë. Kush qenë ka? Vetëm Zoti krijuesi i gjithësisë. E nga kjo, Zotin pas ka kriju. Zotin ka kriju. A thua, cili ishte interesi i tij ndaj meje? Kur unë jam i dobti, ajo është i forti. Dhe e shoh se gjithçka që sillet përreth meje është po ashtu krijes nga krijesat e Zotit. Dhe ajo që unë e vrej gjatë këtij shiqimi, gjatë këtij meditimi, është se vetëm dëshira, malli i madh, dashuria e tij ndaj meje, është ajo që ka ekzistuar dhe i ka paraqitur krijimtarinë. Sepse as nuk kisha kontroll para prake që unë të krijuar në këtë shekull, në këtë kohë, nga ata prindër që i kam, në atë familje që jam, nuk ka kurfar, është e palogjikshme të thuhet se njeriu ka një kontratë me dikën më herët që duhet krijohet flam kohë. E kush më krijoi mua? Kush më bëri nga kjo gjendje e dobët që ishte fillimisht nga një pikë uji e të jem një njeri, më pastaj një fushë, më pastaj një i ri, më pastaj një i moshuar e kështu me radhë varësisht prej jetës, gjithçka del përgjigje se vetëm Zoti ka kriju. Tek disa njerëz mund dalë këtu një pengesë dhe të thotë se jo, mu më kanë kriju prindrit e mi, dhe ty të kanë kriju prindrit e tu. Mirë, po kjo realisht nuk ekziston, nuk ndodh kjo, nuk është fakt kjo, nuk është e vërtet kjo. Sepse prindrit duhet ta pranojmë se janë rrugë për krijim. Mirë, po asnjëherë nuk janë krijues. Sepse krijuesi zakonisht e din se çka do të krijojë. Prodhuesi, ai që prodhon një mjet, një makinë, një çka do të qoftë, paraprakisht e ka projektin dhe e din se çka krijon. Dhe është në gjendje që para se ta prodhoj t'i jap detajet e prodhimit vet. Dërsa të pyetësh prindin sa fëmijë do t'i kesh, cila është ngjyra e flokëve të atyre, cila është ngjyra e syve të atyre, cila është gjinia e atyre. Paraprakisht nuk janë gjendje të japin, çka do të thotë që prindrit e pranojnë se ne jemi rrugë për krijim, po. Mirë, po asnjëherë nuk jemi krijues. E krijimi është shenjë që Zoti më desh. Se unë ekzistoj, ekzistenca ime është shenjë e qartë se mu Zoti më desh. Sikur të mos më donte, nuk do të më krijonte. Prandaj më deshi pa asfar obligimi, asnjë obligim nuk pata mundësi, ose në asnjë formë nuk pata mundësi ta obligoj krijuesin që të më krijonte. Se realisht edhe sot, edhe pse ekzistoj jam shumë i dopt, pikë sporit para vetës sime, e më pastaj po ashtu edhe para krijuesit tim në atë formë. Krijimi është shenjë që Zoti më desh. Më pas krijimit, Zoti krijoi edhe krijesa tjera. Mirë po, mu më dalloj me formën, konstruktin, si njeri po flas. Njerëzit i dallojnë me konstruktin më të mirë. Prandaj, me gjithë bukurinë edhe hijeshinë e kafshëve, nuk mund të themi se një kafshë është më e mirë se një njeri, edhe në pamje. Bile shpesh herë në rastet kur njerëzit i ofendojnë njerëzit, i cilësojnë me cilësi të kafshëve. E uli njeri. Njeriu ngritet kur është njeri. Dhe sa ma e emancipuar, sa ma e edukuar, sa ma i plotësuar në nivelin e qenies së tij si njeri, patyshim se kjo e bën atë të jetë më i kompletuar në gjitha drejtimet. Dhe mu Zoti më specifikoi nga gjitha krijesat tjera sa më dha një konstrukt si njeri që të kemë edhe konstruktin më të mirë. Zoti thotë në Kur'an, e kemi krijuar njeriu në formën më të plotësuar. Më pastaj, pas kësaj, si shenjë dashurie e Zotit ndaj meje, padyshim është edhe se krijoi shumë njerëz,
ose krijoj njerëz nga gjitha anët. Mirë po, mund të dalloj me logjik. E kemi nga vëllezërit dhe motrat tona që logjika paksa nuk funksionon. Ose ka krijesa tjera të cilat krijesa s'kan fare logjik. Te kafshët nuk është logjik, nuk funksionon. Tek bimë poshtë ato janë krijesa dhe gjallërojnë, janë të gjalla, mirë por nuk kanë logjik. Çfarë do thotë janë shërbim të njëri. Sigurisht po du me ndërhy pak në këtë pikë, pasi që shumë qartë u dhanë 3 shembuj, pasi që ka plot shembuj tjerë që dëshmojnë dashurinë e Zotit janë të shumtë. Ishte e para ekzistenca ime në këtë tokë, e dyta se Zoti më ngriti pikazhve edhe pikërisave tjera, edhe e treta logjika me të cilën na dalloi pikërisave tjera. Mirë po, unë du të ndalem një pikë diçka. Shpesh herë kur të sprovohem, kur kena një telashe, kur kena një vështirësi në jetë, i dëgjoj njerëz të thonë çka i bëna Zotit që po ndodh mu kjo. Shembull kur dy prit që përmendën më herët te fëmijët nuk kanë fëmijë për një kohë shumë të gjatë, shpesh herë i dëgjon duke thënë se çka i bëna Zotit, ose telashe financiare, ose telashe të lloj-llojshme të jetës, i ndëgjon njerëzit duke e bën një pyetje se çka i bëna Zotit, sikur e vrejnë një dënim prej Zotit në provat e kësaj dynjaja. A është edhe kjo? Kjo unë e quaj këtë më shumë pasojë e mosnjohjes së Zotit. Se nuk ka drejt njeriu ta akuzojë Zotin për një ngjarje nga ngjarjet e jetës së tij. Se Zoti humbi dashurinë e tij ndaj neje për shkak se u sprovova me një sprovë caktuar, ose për shkak se më ndodhi diçka që nuk është e pëlqyeshme për mua, ose për shpirtin tim, ose për familjen time, ose për vendin e punës, kështu me radhë. Duke pasur parasysh se Zoti në krijimtari kur na krijoi, na bëri të ditur se kjo jetë në cilën ju jeni do të jetoni këtu si quhet hayatud dunya, jeta e urtë ose jeta e kësaj bote, do të jetë kalimtar. Dhe është me rëndësi për njeriu të mos jipet me tërë qenjen e vet për këtë jetë. Për arsye se është diçka që do të kalon, është kalimtare. E ka rëndësinë e vet. Dhe atë rëndësi asnjëherë ajo rëndësi nuk duhet ta nashkalojë, do duhet merret njëri me ta. Mirë po, jo të mendoj se gjithçka nga ekzistenca ime është vetëm kjo që unë e shoh tash, çka përjetoj tash. Mirë po, njeriu është në tranzicion, kalon nga kjo jetë, ne përshojmë ditë për ditë, njerëzit kalojnë nga kjo botë dhe vazhdojnë, sikur që vijnë nga një botë tjetër interesante, nga bota e zhvillimit në embrionit në barkun e nënës, kalon këtë jetë dhe do të vazhdoj dhe kësaj kalon. Si shenjë kësaj, shpesh Zoti çon sprova tek gjithë njerëzit, pa dallim, pa marrë parasysh besimin e tyre. Dhe jetën e tyre u tregon se nuk është jeta gjithë herë ëmbël, sikurse nuk është gjithë herë e vërtetë. Nuk është asnjëherë veç vaj, po nuk është asnjëherë veç gaz, veç buzëqeshje. I përfshin të dyja. Dhe e mira dihet kur sprovohet njeriu me të keqen. E mira, jeshia, bukuria dihet kur njeriu sprovohet me të keqen, me të shëmtuar, me kështu me radhë. Në rast se vijnë këto pejgamberi alayhis salam tregon edhe shpjegon se sprovat janë mejdan i njerëzve që Zoti do më së shumti. Do më së shumti. Dhe si të tilla i ndihmoj njeriu ky kuptim. Po të ekzistojë ky kuptim tek ne, tek gjithë rinia, tek njerëzit në përgjithësi. Do të përballeshin me sprova, me telashe në një mënyrë më të lehtë. Për arsye se në momentin kur të godet sprova dhe telashja, cilës fillimisht nuk i në mendjen e personit që i ka ndodhur ajo, nuk ka asfarë zgjidhje, nuk duket kërkon drita e tunelit. Gjithçka është rësi për të tij, po e shkoj mendje në ato momente se Zoti e ka sprovuar me një diçka të rëndë dhe se ai do t'i gjejë zgjidhje, Dhe kjo është shenjë nga shenjat e dashurisë së Zotit ndaj tij, padyshim se do të merr kohë pak, do ta ndal veten pak, do të analizoj situatën dhe padyshim do të sikur të mbështetet Zoti xhaleshëm, Zoti do të gjejë zgjidhje për secilin problem. Prandaj asnjëherë sprova nuk guxon të kuptohet se Zoti do ta dënojë dikën me të. Përkundrazi janë sprovuar njerëzit
më të mirë pejgamberët, Muhamedi thotë më së shumti sprovuar të dërmuarit e Zotit, pejgamberët, e më pastaj ata që janë si ata, e ata që janë si ata. E ata që u ngjajnë, e ata që u ngjajnë. Që do të thotë nuk është sprova, gjitha sprovat nuk kanë dënime, por janë dashuri që shpreh Zoti ndaj krijesës së vet. Për pak çastesh kisha dashur ta ndërprej emisionin dhe të vazhdoj me një pikë artistike, e pastaj kthehemi përsëri në studio me vazhdu dhe me diskutu një temë që mu më duket interesant dhe sigurisht që edhe shikuesve tanë do ju pëlqej një gjë e tillë. Kthehemi pas pak çaste në studio. Mjafton vetëm një ngritje sysh dhe shikimin tënd e thith kupa qellore. Një udhtim rrufe kalon në përhapësir. Mundohet të gjej një çar, një skaj që ta kaloj. Por as e çar, as skaj, as gjë prej gjëje. Vetëm horizont që zgjerohet dhe vetëm zgjerohet. I mundur dhe i dorëzuar shikimi më kthehet i përullur. Qëndron për një çast pezull dhe befas depërton si rrufe në një botë tjetër të paskajshme, tashmë në qiellin tim të brendshëm. Nis sërish një udhtim, një kërkim të një skaj tjetër, por në kot. I dështuar dhe kësaj radhe, shikimi kthehet drejt qendrës, drejt asaj qendre që e kuribron këto dy botë paskajshme. Kalon lehta si në përzemër dhe dridh fijet e saj. Një dridhje që artikulon krit natyrshëm ca tinguj. Allahu, vetëm Allahu i madhërisëm krijon në mënyrë kaq madhështore. Pas këtyre tinguj e këmbus të zemrës, shikimi vetveti u ngjitet sërish lart. Por tani jo për të kërkuar skajet e qiellit, po për të thithur qiellin në brendësinë e tij. Atëherë diçka e dridh sërish zemrën, fijet e cilës të tjerë tinguj sjellin. Falinderimet i takojnë Allahut të përhershmit, të përjetshëm. Dhe tashmë asgjë, vetëm heshtje. Shikimi është strukur brenda meje. Asgjë nuk piptin. Çdo gjë rreth meje qëndron pezull. Askush dhe asgjë nuk e trazon këtë heshtje të jashtme. Ndërsa për brenda nuk ka heshtje. Aty dëgjohet fort rënkimi i zemrës. Rënkim që ngrihet lart i përzier me lot pendese. Dhe ashtu mbytur azi e gris perden e heshtjes. Më fal, më fal, më fal, po ti më ka të falës. O Zoti ynë, sa madhështor krijimi yt. Qejt e të ndosur yjet që notojnë si shtullun nga drite, nata dhe dita duke ndjekur njëra tjetrën, dielli dhe hëna, sferat zjarta në të brishta, fytyrat tona të bukura, zemrat e pastra të foshnjeve, sytë e përlotur të mrekulluar nga madhështia e krijimit tënd. O Zot, krijuesi pa shok, pa tmeta,
Lavdëruar qofsh, ty të takon sondimi dhe krenaria, ty të falenderojmë nga thellësia e zemrave tona. O Zoti ynë, ne nuk mund të falenderojmë ty si duhet për mirësitë tua të pafundme. Pranoje mirënjohjen tonë të dobët dhe na përfshi në mëshirën tënde. Ne jemi të varfër për mëshirën tënde. Ti je gjithë mëshirshëm, mëshirë plot. O Zoti ynë, të lutem, ty të lutem të na falësh, se pa faljen tënde ne jemi të humbur. Ti je falës i madh, i butë. Kthehemi përsëri në studio me pikën dhe spjegimin e kësaj teme që është njohja dhe dashuria ndaj Zotit. Shumë të një pikë, të një pyetje që ka sigurisht shumë u diskutu, do të ishte një temë vetë, vetëm dashuria e Zotit ndaj robit të vet. Mirë po ndesha të ndalna më diçka më tepër rreth asaj se si Zoti e shpreh dhe e manifeston dashurinë e tij ndaj robit vet. Po pikërisht të ishim duke edhe vazhdu rreth asaj se si Zoti shpreh, tham fillimisht edhe krijimtaria, më pastaj dallimi dhe dhënia e kompetencave të mbikëqyrjes së tokës përgjithsisht tek njeriu. Kompetencat për mbarvajtjen e proceseve përgjithsisht në jetë janë i takojnë njeriu dhe kjo duket në mesin e miliardave krijesave, i gjithë pushtetin në tokë i takon në mesin e krijesave padyshim njeriu. Dhe kjo është e shprehur edhe po ashtu në Kur'an ku Zoti thotë e kemi krijuar njeriu me këmbës në të urtësisë zëvendës që të çojë emanetet e Zotit në tokë. Mirë po, Zoti edhe shenja tjera të cilat në Islam ne i kemi shumë mirë të njohura, kërkon nga ne që ta lutim Zotin. Dhe kjo është shenjë e dashurisë. Lutmuni mua, thot në një ajet, se unë do të përgjigjem. Lutmuni mua, se unë do të përgjigjem. Në ka rastet pastaj pranimi i lutjes. Nuk ka njeri që është lutur sinqerisht tek Zoti të mos i jetë pranuar lutja ashtu siç ai ka dëshiruar. Dhe kjo është secili njeri mund ta provojë në jetën e vet, secili njeri në fenë tonë, besimin tonë Islam, nuk ka nevojë për ndërmjetës në lutje. Secili person lutet, i lutet lutësit, i lutet Zotit xhaleshan krijuesit vet dhe Zoti i përgjigjet më pas disa kohësh varësisht nga lutja. Prandaj duhet ta dimë se Zoti na don më së shumti sepse ai vetë na krijoi. Ju e vrejni edhe tek ne krijesat që njerëzit për shembull mund t'i dojmë fëmijët e mbar botës, mirë po njeriu i don fëmijët ka të drejtë, i doj fëmijët e vet dhe i don realisht më shumë se gjithë fëmijët tjerë, për arsye se janë nga ai. Thuhet se Davudit alayhis salam i thot Zoti xhallashanuhu: o Davud, sikur ta dinin ata njerëz të cilët më kanë kthyr shpinën për mallin edhe dashurinë e madhe që e kam për ta, do të shkriheshin nga ai mall. Do të shkriheshin nga ai dashuri. E çka mendon ti për ata të cilët nuk më kanë kthyr shpinën? Kjo është një shprehje shumë interesante që jep kuptim shumë. Jep kuptim shumë të madh që Zoti xhallashanuhu edhe ata të cilët ja kthyn shpinën Zotit, Zoti i don shumë. Tregohet se Ibrahim alayhis salam ka qenë shumë bujar dhe i ka thirr njerëzit që t'u ushqen familjen e vet, shtëpinë e vet. Dhe në ndërkohë ka lënë një megjusi, një person që adhuronte zjarrin dhe e fton për drek Ibrahimi alayhis salam. Mirë, po gjatë hyrjes në shtëpi e fton që të beson Zotin një dhe ta falenderon për të mirat që i ka dhënë Zoti atij. Personi ndërsa ai i shpjegon se jo nuk e pranoni diçka të tillë dhe unë zjarrin e kam Zot që e adhuroj dhe
fillon ka ca fytja me fjalë mes Ibrahimit a.s. dhe mos pajtimet me atë person, sa që edhe ndahen pa u ushqyer ai person tek Ibrahimi, ndërsa Zoti e këshillon Ibrahimin, thotë o Ibrahim, që sa vite, që 80 vite unë e ushqej atë person duke mos më njohur asnjëherë. E ti me një moment nuk e ushqeve, prandaj ktheu dhe afrohet dhe ushqeje, nga kjo kthehet Ibrahimi dhe e thirat me gjysinë, thotë no, ushqev në familjen time, në shtëpinë time, e pyet me gjysi, çka ishte shkaku që ti u ktheve tash? Thotë, kësaj Zoti më qortoi, sepse ai tha që 80 vite unë e ushqej këtë person, ky nuk më ka njohur kurrë, prandaj të dorosh edhe ti pak. Kjo është dashuria, kjo është dëshira e madhe e Zotit xhaleshanun që ka për njerëzit përgjithsisht. Pa marr parasysh se cila është mosha gjinia e tyre. Dhe asnjëherë nuk shkon, nuk duhet të ekzistojë tek njeriu që të mos e kthej dashurinë me dashuri, të mirën me të mirë e kështu me radhë. Ndalëm këtu te u përmend si Zoti e ka ushqyer dikon që ai se ka njohur Zotin fare. A mund duhet Zoti pa e njohur ata? Shkurt, kisha kërku, a mund të dush Zotin nëse ti se një ato e? Realisht është thonë edhe herët nga fjalët e urta të popujve të ndryshëm se njeriu është armik i asaj që nuk e njeh. Njeriu ka të drejtë të armiqësohet me dikën që nuk e njeh. Në një farë forme, në shumicën e rasteve njerëzit kanë qenë armik ose armiqësitë janë më të mundshme mes njeriu dhe asaj që njeriu nuk e njeh. Dhe si të tillë, njerëzit nuk kanë mundësi ta dojnë dikën që nuk e njohin. Është e njëjtë sikur të më thuhet mua tash a e njeh filan, a e don një person të caktuar që unë nuk e njoh tash në Gjermani, ose në Arabi, ose në Angli, ose në një vend të largët. Unë padyshim se nuk kam mundësi të shpreh dashuri për atë person, as respekt pa e njohur ose pa u takuar. Dhe edhe tek krijuesi jon, po që se nuk e njohim, po që se nuk interesohemi për të njohim të mirat që na i dha ai, dhuntit që na i fali ai, nuk ke mundësi padyshim edhe ta dojmë. Sepse nuk mund ta dush atë që nuk e njeh. Shumë e qartë. Përderisa nuk ke mundësi dush dikon që nuk e njeh dhe nuk i njohuri, atëherë si mund ta njohim Zotin e që pastaj ta duam ata? Është shumë e lehtë. Është shumë e lehtë sepse krijuesi suprem në krijimtarinë e tij ka lënë në çdo porë të jetës fakte, argumente, shenja, quhen ajete, quhen argumente, shenja, të cilat na dëshmojnë se nuk ka mundësi asësi të jenë të rastishme, dhe nuk ka mundësi të jenë nga vetiu po ashtu. Krijuesi nuk ka mundësi të njihet në qenien e vet, sepse shqisat tona janë shumë të kufizuara në njohjen e tij. Syni im është i kufizuar në shiqim. Veshi po ashtu. Dëgjon veshi me herc caktuar. Ka shumë zëra të cilët edhe tash në këto momente ekzistojnë, por janë në 20 Hz ose 9 Hz varësisht për shpjegimeve të profesionistëve që veshi nuk i dëgjon ato. Dhe kësaj nuk ka mundësi syri im, shisat e mia tani për tani të direkt në qenin e Zotit. Për atë profeti Muhammed a.s. na këshillon thotë njohtoni me Zotin ose meditoni për Zotin në krijimtarinë e tij e asesi në vetë qenin e tij, sepse shkatërroheni gjithsesi s'ka mundësi njeriu ta kuptoj Zotin me imagjinatën e vet. Sepse nga profesionistët e din dhe nga jeta e përditshme e din se imagjinata e njeriu shtrihet po aq sa ka fituar me shqisat e veta. Ka të bu informata për diçka të caktuar. Dhe në sajet e asaj, njeriu ka mundësi që të imagjinoj. Po që se i thuhet njeriu vizaton një lule, ai lule nuk ka mundësi ta vizatojë ndryshe vetëm nga mesi i luleve që i ka pasur. Dhe njohja me Zotin nuk ke mundësi ta njohim direkt në vetën. E çka mbetet të shiqojmë me krijimtarinë në ambientin tonë përreth. Zoti thotë do t'u bëjmë të mund të shohim argumentet tona në hapësirë, në kozmos, po edhe në vetveten e tyre derisa të bëhet të qartë atyre se më të vërtet ky Kur'an është i vërtetë. Dhe në shiqon sipër teje mega krijesa shumë të mëdha, shumë interesante, të cilat e luajnë role të caktuara. Të cilat role nuk ke mundësi ne si njerëz, me gjithë kapacitetin që e kemi, që të imponojmë ato që të luajnë rolin e tyre.
hëna, dielli, nuk mendohet jetë pa diellin. Krijesë shumë e madhe. Yjet më pastaj që diellin mesin e krijesa e kozmosit nuk është prej krijesa më të mëdha, ka krijesa yje shumë më të mëdha. Largësi dhe distancat kolosale mes yjeve. A thua kush është ai krijues i cili krijoi dhe ai mbajtës i cili i mban këtu, si të tilla. Është një krijesë shumë madhështore, ne nga toka i shfrytëzojmë për orientim në hapësirë. Nga kohët e hershme deri tani i shfrytëzojmë diellin për shumë të mira. Bota bimore, shtazore, njerëzore nuk mendohet jetoj pa të. Me pastaj numrimi ditëve, javëve, muajve, kësaj kemi shumë mirë, po kur shoh unë madhështinë e tyre dhe krijimtarinë e tyre, nuk mund të supozoj asnjëherë se këto janë të rastishme. Prandaj është dikush që i kalon këtë gjurmë. Është dikush që i kalon këtë gjurmë. Përderisa rastisht nuk mund ta quaj, kjo do të thotë, kjo shumë lehtë ka mundësi të jepet një shembull të tillë. Po që se ekzistojnë 1 miliard shkronja, a mund të supozoj unë se rastisht ato u komponon dhe u bënë një libër, një tekst, një roman, i një zhanri të caktuar dhe të thamë se rastisht ndodhen? Është e njëjtë, thuhet 1 miliard shkronja, rastisht u shndru në një roman, është e njëjtë sikur se thuhet ky kozmos rastisht është i tillë. Jo, gjithçka mbahet, ecën, lviz, noton në drejtimin e vet. Kjo është në aspektin e krijesave të mëdha, po në që në opozitin e kësaj, në të kundërtën e kësaj, krijesa shumë të vogla, mikroorganizma, të cilët çuditesh se ku e kanë shpirtin. Çuditesh se si kanë nyjet e tyre të lëvizjes. Çfarë muskuj kanë, cilat janë metodat e lëvizjes atyre. E disa nga ato as vetëm me mikroskop se me mjetës madhuse për ndryshe s'kan mundësi të shihen. Prandaj kjo është ajo që sheh njeriu për rreth vetes, meditimin në krijimtarinë e Zotit. Do thotë duke medituar, duke pa krijimtarinë e Zotit, edhe lind edhe dashuria. Padyshim lind njohja. Njohja. Fillimisht më pastaj kur lind njohja, e sheh veten se sa i emancipuar je, sa i favorizuar je në këtë kontekst, në këtë kuadër, në këtë mozaik krijesash, aq të mëdha, e sheh veten se edhe unë kam mund shumë lehtë të jem në mesin e aty një krijesave. Mirë, po dikush më zgjodhet të jem i tillë. Sepse unë veten time asnjëherë nuk ka asnjë argument se unë e kam komponuar veten time në këtë formë që jam sot. Njeriu përgjithsisht. Do thotë dikush është kujdesur për komponimin tim, dikush është kujdesur për konstruktin tim, dikush është kujdesur për gjithçka që unë posedoj sot. Bile dikush është kujdesur edhe kujdeset sot dhe asaj ditën nga krijimi deri në vdekje për mbarvajtjen e organeve të mia më vitale që unë i posedoj në trup. Prandaj nga këtë rrjedhë njohje në shumë krijesave, shumë krijimtarie interesante, në mesin e këtij asaj krijimtarie e gjoj veten se jam i favorizuar në shumë aspekte, kush më favorizoj, e më pastaj nalem edhe shiqoj edhe në vetveten time. Kush e mbulli sistemin e qarkullimit gjakut në trupin tim? Përderisa unë isha një pikë ujë më herët. Kush e mbulli sistemin e tretjes tek unë? Dhe kush e rregulloi në atë mënyrë aq interesante fillimisht dhëmbët, më pastaj aktivizimi i gjandrave pështymore në rast të ushqimit, më pastaj lukthi dhe tretja e tij, më pastaj përcjellja e lëndëve ushqyese tek secila qelizë. Kjo më të vërtetë është një botë në vete që nuk ka mundësi të jetë rastësisht dhe e ka dikënd që e mban. Përderisa unë flej, jam me vedije, nuk jam me vedije, interesuhem, nuk interesuhem, ato punojnë rregullisht. Sistemi frymëmarrjes punon edhe në momentin kur unë jam i fjetur. Dhe kësaj në këtë formë dalim shesh se më të vërtet ky favorizim që më është bë është pikërisht dashuri ndaj meje dhe si i tillë duhet të merrem edhe unë me aktivitetin tim, spaku të mirën të kthej me të mirë. Dashurinë e madhe që asnjëherë s'uni dal zot asaj, s'uni dal hakësh asaj, s'uni jap drejtën asaj, s'uni e shpaguj me asgjë, unë spaku të kthej me të mirë. Dhe njohja rrjedh si shenjë e meditimit, leximit të librit të Zotit. Nga njohja del rrjedh dashuria. Dashuria për krijuesin. Për arsye se unë në vete, njeriu në vete
është multimiliarder. Bile është i pa kushtueshëm, i pa vlerësuar me anën materiale, asnjëherë. Dhe për ata njeriu nuk është materie që shitet dhe blihet. Patjetër. Sepse ajo çka posedon njeriu, miliardat nuk kanë mundësi ta shpaguajnë. Zemra, syt, veshët, gjymtyrët e trupit. Asnjë njeri nuk është i mençur, nuk është i gatshëm të sakrifikojë me diçka nga këto dhunti, që të heq syt për shembull, që ta marr qoftë edhe gjysmën e botës në pasuritë e saj, apo edhe këtë botën si tërësi, sepse këta vlejnë më shumë se sa bota marr. Qoftë edhe nëse vetëm ushqimin e ditës e ka, nuk ka diçka tjetër më shumë. Është shumë më i pasur të ketë syt se sa të ketë pasurinë materiale për cilën njerëzit janë duke garuar dhe duke munduar që sakrifikojnë gjithçka tjetër vetëm për të arritur në çfarëdo forme tek ajo. Prandaj si i tillë njeriu është i favorizuar nga Zoti, i zgjedhur mesin e krijesave dhe me shumë sqarimin që e ka përpara vetes. Shumë sqarime që kanë ardhur në libra, si edhe pejgamberët, si profesorët atyre librave, si sqarues, komentatorët atyre librave që Zoti zbriti, që në mënyrë që t'i definohet rruga njeriu, rruga e drejtë, nuk di se çfarë argumenti tjetër duhet që njeriu të mirën ta kthejë me shumë konkrete dhe shumë të qarta dhe të arsyeshme. Po të kthehemi tash te dashnia jon. Kjo ishte dashnia e Zotit ndaj neve, dashnia e krijuesit ndaj robit tina, ndaj krijesës tina. Po si ta manifestojnë na dashnin ndaj Zotit? Në çfarë forme ta shprehim na dashnin ndaj krijuesit ton? Kur e vrem se Zoti është i madh, Zoti Xhaleshanu është krijuesi i gjithçkaje, nuk ka krijues tjetër përveç tij. Ka kriju krijesa të panumërta, me lloje të panumërta dhe në lloje të tyre. Dhe në mesin e tyre më favorizoj mu, unë duhet patjetër si njeri që të angazhohem, të njoftohem me ta. Dhe ku do të qoftë që më dërgon kjo rrugë e njoftimit me Zotin, aty do të jetë, nëse qëllimi është i sinqert, do të jetë edhe realisht rruga e drejtë. Po qëse që kjo rrugë karakterizohet me shkencë, me dije, me mendje mbrejtësi dhe me sinqeritet, padyshim se do të çojnë tek Zoti krijuesi i gjithësisë. Saqë edhe vetë shpirti e kërkon diçka të tillë. Shkencëtarët thonë, edukatorët thonë, po qëse njeriu lind dhe rritet në një mal, në një xhungël larg krijesave, do ta njeh Zotin në një formë prej formave. Sepse është i programuar, sikurse disa mjete kompjuterike që shvijnë edhe i kanë disa programe të vendosura, edhe njeriu lind me disa programe të vendosura. Në mesin e programeve që i bart me vete, qysh nga lindja, njeriu është besimtar në veten e tij. Është besimtar në veten e tij. Mirë, po gjatë kalimit kohës, si thotë Muhamedi alayhis salam, secili i lindur ose i posa lindur, secili fëmijë lind në natyrshmërinë e pastër të Islamit. Mirë, po më pastaj prindrit ose e bëjnë ja ndrojnë drejtimin, do të thotë. Mirë, edukimi më pastajshëm, kontakti me shoqërinë e kështu me radhë. Përndryshe njeriu lind në këtë natyrshmëri me këtë program. Dhe gjithçka që çon në nënshtrimin ndaj Zotit, e don shpirtin njeriu. E don shpirtin njeriu në sajt këtij programi. Jo në bazë të frikës, por në bazë të nevojës së shpirtit, sepse njeriu është një krijesë që kryesisht përbëhet nga 3 komponente, elemente, ana fizike, ana mendore edhe ana shpirtërore. Dhe të trija këto për të mbajtur në mënyrë të rregullt kanë ushqimin e vet. Ushqimi i anës fizike është ushqimet e tavolinës, ushqimet e sofrës. Ushqimet e anës mendore janë leximi, shkenca, dija, që është po ashtu e kërkuar fetarisht. Dhe fjala e parë me cilën ka zbrit feja na e dim se është lexo, mëso, studio, se është një diçka që patjetër duhet ta kesh me vete. Dhe e treta është ana shpirtërore. Njeriu pa shpirt nuk quhet njeri. Ati, në momentin që njeriu të mbetet pa shpirt, nderimi më i madh që i bëhet është të organizohet një ceremoni dhe të futet në vaj. Nderi më i madh. Prandaj është edhe shpirti.
A thuhet cili është ushqimi i shpirtit? Është njohja ndaj Zotit, adhurimi, besimi i tij dhe nënshtrimi në rregullat në urdhrat. Kjo kësaj njeriu më pastaj e manifeston dashurinë e vet që ka ndaj Zotit. Nuk mund të them unë se e du Zotin tim nëse unë kundërshtoj urdhrat e tij, nëse unë rebelohem ndaj tij, nëse shikoni se çfarë ka ndodhur në histori gjatë jetës, gjatë historisë tek njerëzit. Është kontestuar ekzistenca e krijuesit që na bëri të ekzistojmë ne. Është kontestu ekzistenca e krijuesit. Para mendo, sa vite kanë shkuar njerëzit, ndoshta edhe sot e asaj dite vuajnë të dinë realisht se vërtet ekziston Zoti ajo nga mashtrimet që e bën gjatë historisë. Po, edhe këta njerëz kur ti pyesësh, do thotë prap nuk e mohojnë se e dojnë Zotin. Do thotë i kontestojnë urdhënesat e tina, i kontestojnë ato që kanë zbrit librat e tina, ndërsa kur e pyetësh për dashurinë ndaj Zotit, ai nuk e mohon gjatë tjetër. E pranon se e do Zotin. Si ka mundsi do kjo? Kjo nga ndjenja, mendoj nga ndjenja e brendshme që ka. Dhe njeriu gjatë, edhe pse mundohet ta luftojë mbas të sistemeve të partive të ndryshme kështu më radhë, që kinë se nuk pas kanë të bëjnë diçka me këtë drejtim, dhe mundohet ta luftojë vetveten në raste të caktuara, e sheh veten se i nënshtrohet atij. E sheh veten se i nënshtrohet Zotit, e sheh veten se ka nevojë. Kanë thënë shkencëtarë, me gjithë mbulimin, luftimin, se fjala kufër do thotë mbulim. Fjala që thonë kufër mosbesim, rrjedh nga fjala mbulim, do thotë është mbulu realiteti, është mbulu e vërteta. Kanë thënë shfaqet nganjëherë, thonë dietar, shfaqet nganjëherë në rast traziras kur njeriu përjeton trazira në veten e tij. Smundje, tronditje psiqike, frikë e kështu me radhë. Dhe shih njeriu në smurë që megjithë që nuk fillimisht nuk e beson te Zoti, e gjen se tani më edhe pse ka doktorin pranë kresë, pranë trupit vet dhe pranë shtratit vet, nuk është doktori ai i cili e ngjall ose i shtyn i jep jetë njeriu dhe mbështetet thot o Zot. I smuri po ashtu, i friksuari po ashtu. Nuk është larg rastet e luftës që i kemi pas kur ka pas traditje të tilla dhe njerëzit të gjithë njerëzori me një fjalë kanë dëshmuar se më të vërtetë vetëm Zoti është ai i cili na ka shpëtuar, prandaj kanë thonë në raste të tilla zbulohet. Shkundet ai pluhuri që e mashtronte njeriu gjatë gjithë kohës se nuk kam kohë për Zotin. Dhe del se vërtet Zoti ekziston, mirë po dhe realisht ekzistenca jonë është si rrjedhoj e dëshirës, dashurisë së tij ndaj neve dhe ne sot ekzistojmë sa dëshiron prap ai, kur ai dëshiron të mos jemi, padyshim se nuk do të jemi kështu. Përderisa jemi te dashuria dhe dashuria është ndaj Zotit, ndaj njerëzve, ndaj natyrës, ndaj dashuri ndryshme ndaj gjanave që na rrethojnë neve. A mund ta krahasojmë dashurinë me Zotin? Me thonë se dashuria ndaj Zotit do të jetë më e madhe se dashuria ndaj gjanave tjera, apo duhet të jenë të barabarta, apo mundet që këto të kësaj dhunjaje të jenë më të mëdha se ajo ndaj Zotit? Si mund të bëjmë një krahasim apo a ka rregull në çështjen e asaj nëse kanë të duam më tepër kanë më pak? Paramisht njerëzit janë të prirur ta duajnë dikën që përveç tjerash edhe kanë përfitime të lloj-llojshme nga ta, përveç tjerash. Lidhjet emocionale në familje, lidhjet të tilla e kanë atë bazën e vet të dashurisë që Zoti e mbjell, edhe është njëra nga programet që lind njeriu me ta. Mirë po, subhanallah, edhe në rast, edhe në kontekst të shiqimit të gjona në aspektin material, logjikisht të duhet Zoti më shumë se gjithçka tjetër. Për arsye se edhe në aspektin e materializmit njeriu ka përfituar shumë më shumë nga Zoti se nga çdo kusht tjetër. Dhe si i tillë, dashuria dhe përfitimet ashtu si përfitimet janë të pakrahasueshme, përfitimet që kanë nga Zoti në krahasim me njerëzit e tjerë janë të pakrahasueshme, po ashtu edhe dashuria tjetër e pakrahasueshme. Zoti kërkon që dashurinë tonë ndaj tij të kemë më të madhe se sa dashurinë ndaj krijesave të tij. Meqense e kërkon Zoti dashurinë edhe ndaj krijesave. E kërkon është diçka shumë legale, shumë normale, bile e kërkuar, e domosdoshme, duhet të dush se cilën krijesë Zoti ka kriju dhe ta respektosh me aq sa ajo e ka drejtimin e vetes sa e meriton dhe sa e vlen, jo të disbalancohen
gjërat të duhet kafsha më shumë se fëmiu ose e ngjashme, mirë po secila këtu e kam për qëllim që secili ta don atë krijesë tjetër me aq sa e meriton. Po ashtu Zoti kërkon thotë më së shumti duhet të duhet Allahu azza wa jalla, i dërguari i tij e më pastaj krijesat tjera. Unë du me bërë diçka në të aspektin të dashuria ndaj Zotit. Me herët tu shikull shpi diçka, gjoj një monedë të moqme që është banka, që shikusit tonë sigurisht e njohin bankat e hershme, dhe i gjoj një shqip shumë për 1000 bankave. Edhe në zemrën nuk ndjej kur gjanë, së ndjej kur gjanë për faktin se së më dërgeshin kur gjanë së në krysha ma me ato para, dhe nishin pare që s'kishin vlerë dhe nuk njipa në zemrën time kur farë knacije, kur farë dëshire. Nuk ish ka në njëtë si kur t'i kisha gjetë për shembull 1000 marka. Andaj du me thonë, ku na qënë dashuria ndaj Zotit? Dashuria ndaj Zotit na qënë në shumë gjëra. Dhe të gjitha ato gjëra janë në favor tonë. E para, është shprehje njerëzis. E mira kthehet me të mirë. Dashuria kthehet me dashuri. E dyta, na qënë në njohje të vlerave tona. Zoti na krijoi të tillë dhe unë e di tani më se kush jam, nga kam ardhur, kush më solli këtu, cili është qëllimi dhe nga do të udhtoj. Sa njerëz janë gjendje të dinë për proceset dhe fenomenet jetësore që ekzistojnë dhe si kryen ato në gjitha shkencat. Mirë po të pyesësh ti nga erdhe, kush të solli dhe nga i edukoltu, i qënë kratë, nalë dhe thotë, këto nuk e di. Dhe a thua, a ka vlerë, njeriu të dinë proceset se si shkoj. Kjo është shumë e lehtë sepse nëse sot nuk e i vrej një proces caktuar, nëse do ta zbuloj. Dhe nuk është fundja diçka dhe arritur e madhe sepse i kam para vetes komponentët që më ndihmojnë që të arritej te ajo. Shumë zbulime që dje nuk ishin sot janë, po shumë zbulime që sot janë, shumë fakte dhe shumë procese, shumë drejtime ndryshme, nëse do të jenë. Mirë po njeriu që nuk e din se kupton vetë se kush është, kush e solli, nga do të udhtoj, dhe si do të jetë çështja e tij, padyshim se është njeriu më i humbur dhe sa do të le të din nga të mirat e tij, nga të mirat e nuk e ka gjetë ilaçin e jetesës, nuk e ka gjetë kuptimin e jetesës. Më thuhet dikun më duket se kam lexuar dikun në një shtet prej shtetave të zhvilluara se vonesa e trenave është dikun afër se 7 sekonda, mirë për numri vetrasësh është dikun 10.000, 30.000 kështu më radhë vit, që realisht nuk është fitim. Është shumë interesant që të kontribuohet të ruhen jetrat e njerëzve. Edhe pse nuk e mohojmë përpikmërinë, rëndësinë e përpikmërisë në jetën e përditshme dhe duhet është të kërkuar padyshim, mirë po nëse njeriu jetën e vet nuk e ka të qartë dhe nuk e din se nga udhton ku shkon, nuk kanë vlerë më pastaj për mendim timin fenomene tjera, procese tjera, qoftë dhe shkollimit, qoftë dhe gjëra, po që se nëse njeriu nuk e ka bazën shtyllën. Prandaj dashuria ndaj Zotit na çon në përkrahjen e Zotit ndaj nesh në këtë botë. Zoti atë që e don edhe e mbron. Thot pejgamberi ka thënë Zoti, men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kush ma mundon një të dashur timin, veç i kam shpallur luftë atij. Zoti mbron njerëzit e vet. Zoti mbron besimtarët e drejtë. Zoti ju ndihmon njerëzve nga dashuria që e kanë. Nëse edhe ata shprehin dashurinë, padyshim se është një e madhe. Jo e vrej nëse pejgamberi alesam një person ka qenë. Mirë po Zoti e përkrahu edhe në këtë botë derisa i dha suksesin, saqë bota të udhëhiqet me ngritur në botë dhe në mesin e 100 njerëzve më ndikim në histori fakte që i pranojnë jo vetëm muslimanë, po të tjerë. Prandaj përkrahje, ndihmesë dhe në këtë botë. Tjetër, dhënie shansave për të fituar. Një njeri që e bën jetën në mënyrë normale, nuk është duke zbuluar hala, ende s'ka ardhur deri te ajo pikë që tash se jeta e tij është një margaritar më të vërtet shumë i madh.
Po që se e ka këtë besim në Zotin, edhe këtë dashuri për Zotin, edhe hapat shndërrohen në dhurata që ne quajmë shpërblime ditën e gjykimit. Edhe buzëqeshja, pejgamberi alayhis salam thot, buzëqeshja jote në fytyrën e vllaut kur ta takosh është sadaka, është limosh, është sikur të ndihmoj dikujt. Qëllimi i mirë, thot kush e vendos ta kryejë një punë me qëllim të mirë, për mirë, edhe nëse dalin pengesa dhe nuk ka mundësi ta realizoj, sevapi është sikur ta ketë kryer. Nëse dikush e kryen, shumë fishuhen veprat. Ndëruar, përdesa është koha e limituar dhe nuk kemi mundësi të xherohemi dhe të japim një sqarim edhe me të gjerë këtyre pyetjeve, sigurisht që dashuria ndaj Zotit desha të pyesja se është kusht për xhenetin apo? Patyshim doja dile edhe këtu. Shumimi i veprave të mira rrjedh, më pastaj mund të them se kur njeriu fillon ta dojë Zotin e vet, jeta e tij merr kahje të kuptimit të jetës. Kahje që tani gjithçka është e kuptueshme. Jeta është e kuptueshme, fiton një stabilitet në vete. Dhe kjo nuk është e pakt, më pastaj fiton njeriu me dashurinë e Zotit, fiton edhe shpëtimin në botën tjetër, që thot një shkencëtar sikur dikush të më lutej se do të më jepte alternativa, do të jetoje 2 orë në are, në Flori, në gjitha ushqimet, apo për gjithmonë, mirë po do të leja në baltë, do të zgjedhja baltën, për arsye se është e gjithmonë. Thotë çka mendon ti që ajo nuk është baltë, baltë është kjo e këtuhit, ndërsa atje do të kesh një shpërblim që syri kur nuk ka pasur shpërblimin në xhenet, siç do të ketë në xhenet, veshi kur nuk ka dëgjuar për to, mendja kur nuk e ka shkuar njeriu për mundësinë për ato të mira se ekzistojnë të tilla, prandaj është shpërblimi. Çka mendon ti se Zoti atë që e dënon asnjëherë. Prandaj shpëtojnë nga dënimi dhe fitojnë xhenetin në amshushme. Edhe një edhe kisha kërkuar që të jetë më e shkurtë dhe konkrete. Dashuria ndaj Zotit, shpreha dhe marrja me Zotin, atë pengon që ti shprehësh dashuri të tjerëve? Përkundrazi, dashuria ndaj Zotit është një obligim shtesë që të mëson të duash edhe krijesa të tjera. Dhe nuk ka konfrontim mes dashurisë, sepse dashuria është e lloj-llojshme. Dashuria e prindit ndaj fëmijës dallon nga dashuria e vllaut ndaj vllaut. Dashuria e tillë dallon po ashtu nga dashuria mes bashkëshortëve. Dashuria mes bashkëshortëve dallon nga dashuria ndaj prindërve. E kështu me radhë. Secila dashuri dallon. Dashuria ndaj Zotit dallon nga dashuria ndaj krijesës. Por nuk pengon. Nuk pengon në asnjë formë. Përkundrazi, kemi shumë nxitje që ai i cili nuk e falenderon krijesën, nuk di ta falenderojë as Zotin, ai që nuk i don edhe krijesat që ka për rreth vetes realisht, nuk është duke dashur një krijimtari nga krijimtaria e interesante të madhe të Zot, prandaj respektimi i tyre do të jetë realisht edhe respektim ndaj Zotit, po që se bëhet me këtë qëllim. Shumë faleminderes. Shikues të nderuar, ky ishte një shpjegim me hoxhën e nderuar Mulla Bahri Efendi Hoxha, i cili na ndihmoi dhe na sqaroi se njohja ndaj Zotit është jetike në jetën tonë dhe nëpërmjet njohjes atë e dajmë dhe shprehim interesimin për me kanë afër tina dhe që nëpërmjet kësaj dashurie dhe nëpërmjet kësaj njohje ne jemi edhe pastaj edhe banor xhenetit dhe rregullojmë edhe jetën dhe dashurinë me të tjerët. Shpresojmë që të mbesim mirë deri në emisionin e radhës. Ne e përmbyllim këtë emisionin. Shumë faleminderes, ishte kënaqësia jona që ishi pjesë e emisionit ton dhe shpresojmë që do të jeni një pjesë edhe emisioneve radhës. Shumë faleminderes. Allahu Akbar, Allahu Akbar.